parë shikues, rikthehemi me pjesën e dytë ndeshjes ndërmjet Pantë Prizrenit dhe Golden Eagle Yllit pas një pjese të parë shumë interesante që përfundoi ngushtë 39 me 40 në të mirë të kampionëve aktual ku pam një rivalitet të madh ndërmjet dy ekipeve. Po shohim në plan të parë Malcolm Armstead i cili ishte fenomenal në pjesën e parë, 10 pikë, 6 kërcime, 4 asistime dhe një top i vjedhur nga Armstead i cili e udhuqi Golden Eagle Yllin gjatë 20 minutave të para, 8 pikë tjera i ka shtuar edhe Shirko dhe 6 i ka Valon Bunjaku në anën tjetër. Më i miri tek Pantë Prizreni është Mohamed Ali Janjeva, të cilit po ja shohim edhe statistikat, 11 pikë e 3 kërcime në pjesën e parë të ndeshjes, teksa nën tjera i ka shtuar Deshaun Burke dhe 7 Adam Grant. Ruaj qasë të startojnë edhe pjesa e dytë ndeshjes, a do të e regjistron Golden Eagle Ylli fitorën e 13 radhazi për të vazhduar serinë e suksesshme të të pamposhturve që nga ato 4 ndeshjet e para kur pësuan, a do të janë dalë Pantë Prizreni këtë seri? Bardhe zinjet realisht nuk po kalojnë formë aq të mirë, 6 humbje radhazi kanë regjistruar. Ka pik nga Orim Zenelaj, me gjitha dhe në ndishën e fundit që zhvilluan pra në mesja pikërisht ndaj Pantë Prizrenit. Arnold me super ngulitje e përfundon aksionin, mbrojtje e mirë e ti e vjedh topin nga Valon Bunjaku i cili ka bëj gjatë ati pasimi. Teksa e realizon për të e marë avantajin në këtë qaste. Pantë Prizreni, pra isha duke thënë në ndeshjen e mesjavës, Bardhe Zenjet u treguan rival të denjë vetëm në qastet e fundit, pra dora në arriti në qereku në 4 trali është Golden Eagle Ylli, të cilët u treguan veqa më të vëmendshëm dhe nuk e lëshuan fitoren, edhe pse me rezultatë në gusht 70-76 Burke vetë shkën dhe të fund për ka gabuar në heqje të topit. E shojmë edhe njerë gulitjen e Wayne Arnold, fantastik. Davis tek Shirko, të janë në Shirko tek Valon Bunjaku, ka gjysë në distansa Bunjaku nuk realizan. Por Armstead ishte në vendin e duhur, në jetë për edhe një mundësi sulmit e ekipit të ti. Davis nga gjysmë distanca, asaj nuk që lanë topi ishte të rekë shkoj në duar të Orim Zenela e në anën tjetër fenomenal edhe Adam Grant me një solo aksion deri në fund për e përsim prej 3 pikëve të Pantë Prizreni në 23-20. Harris e një lukta një me një me Harris dhe Orim Zenilaj, nuk qëllon Harris, tenton të përmësën, asë në të dytën nuk është i sak, evitën duelin Orim Zenilaj. Grant edhe një nga gjysmë distanca i pa falë se ra dhe topi hyri e doli, në kundërsor nisen Ferrandasit me Shirkon që nga një pozitë e vështirë tenton dhe realizon. Henrik Shirko, betë lejtari i dytë me pikë dy shifrore sonte të Golden Eagle Yllit, pika e tjetë Shirkës. Burke Zenelaj mire mendoj pasimin të Arnold, por nuk shkoj sakt, blokade Grandaj Bunjakut. Në anë tjetër nisen Prizrena si do të nëtonë për trisha, Adam Grant i shkurtër të dimiti. Tobi në duar të Deshaun Burke në mesin dy lojtareve, ishte Shirko dhe Bunjaku aty realizon. Deshaun Burke edhe a i tani pikën e 11 a i sajko edhe Janjeva. Harris pek Shirko ka nga vërstia nuk realizon. Dhe tobi në duar të Malcolm Armstead shkan me një flotur pa problem, nuk i huqë këtu Malcolm Armstead të mos e lejuar shkëputje në Pantë Prizrenit.
të cilët një nuancë më mire nisën, mund të them, pjesën e dytë. Dallim me ato të më pashme të armës, se shkakton personale. Personalia e tretë edhe e Malcolm Armstead, ashtu si që i kanë nga tre personale edhe Valon Bunjaku dhe Chris Harris. Adam Grant e rikthan topin në lojë tek Burke. Dhe të kësaj pa tjetër që sonte nuk po luan Gzim Morira, kapiteni i ekipit Golden Eagle Yllit, i cili duke që ka pësuar ndë një lëndim e pamë në plan të para, Arbroni Fatin që kërkojnë nga lojtarët e ti të shqyptojnë. Pra, Morina ishte ndër më të daluarit në ndeshin e mesjavës me 16.7 kërcime, 5 asistime. Por, sonte nuk po paracitet dhe mungese madhe është definitivisht për Beqir Agicin. Arnold. Wayne Arnold blokohet pasër nga Chris Harris, me gjithatë marim përsëri topin lojtarë Pante Prizrenit. Arnold shkurt kësaj radhe për tre, edhe pse Janjeva tentoi të marrë kërcimin në strim, nuk arriti. Ndërsa pikët në anën tjetër pranohen duke që ka pasur prekje të kushit. Rikthehet avantazhi në favor të Golden Eagle Yllit. E përsinë sonte ka ndërruar pra anë vazhdimisht kjo përsi. Më e thella ishte plus 7 e Golden Eagle Yllit në qerepun e 2 të ndeshjes. Burke tenton për 3, edhe njëherë i shkurtër tentimi i tij, por Ahmed Bashir ja rikthan pikërisht në duar topin. Station Burke, Janjeva, pa faul në solmë, me gjasën nga Orim Zenelaj, që ngarkohet me personalin e tretë poashtu. Probleme edhe për Edin Kërveshin. Armstead e rikthan topin tek Shirko, edhe njerë Armstead e përkëtan këtë pasim të ti Janjeva, me gjitha të vetën duart e Shirkos. Ipa, Fat Henrik, Shirko, topi hyrje doli. Sa tentoj në sekundat e fundit Grant tek Zenelaj. Rim Zenelaj luan një me një me Chris Harris, e fiton duelin. Rim Zenelaj, pika e 7 i. Armstead tenton për 3, edhe një Armstead i kuat 2-3, nuk qëllon kësaj radhe. Burke e fiton në duel me Pepajn. Arnold Grant i fushohet me një herë, në topin tek Arnold. Zenelaj, mjaft bukur tek Muhammed Ali Janjeva, i dyfishuar tenton edhe ai, nuk realizon. Pasimi ishte mjaft i bukur nga Urim Zenelaj. Shira me të kërkana top, i cili rëshiti nga duar dhe përfundon jashtë. Ishte në mismesh pasi afërti e po atje Arnold, dhe dihet fuqia që e ka Ashir Ahmed. Me gjitha të i rëshqiti ajtov nga duart dhe përfëndonja është mundësi për Prizrenasit. Zenelaj bukur edhe njerë tani tek Grant, dhe ka personale afër, ishte Amar Gjekovic e pa qartë teksa, edhe Ardit Pepaj e pranën që ka shkaktuar personale. Topi do tjetë anësh. Zenelaj tek Burke, bukur tek
Adam Grant duket që e ka shkelur dhien të ishën përk, e shojmë edhe njerë. Momenti kur përk e shkel dhien. Në lojë Kilmore që debutan sonte me Panther Prizrenin në vend të ishën përk. Davis dhe Pepaj duhet të tonë për treshe, Ardit Pepaj nuk është i sakt. Pri servis më i lartë në kërcim. Edhe një herë Urim Zenilaj nuk e lejoj të realizon, Gilmore e merë topin. Adam Grant për tre, nuk është i sakt, njësën shpejt në kundërsojnë më Ferrandasit. Bunjaku të ek Davis. Ishën Davis. Eri në fund nuk realizon, Harris edhe njerë e merë tupin nuk shëllon, asë kësaj roa dhe. Duel i ashpër në mjetë Zenilaj dhe Harris, po ka momente kur Zenilaj për dalë fitimtare, momentet e veta, po i ka edhe Harris. Dhe qëndrat gjigante, Gilmore tek Zenilaj. Bukur të Grant, cili me që da të ka bërë një pasim. Davis tek Bashir i cili asiston për Harris në shenë pasimet e lojtarëve të Golden Eagle Ullit. Arnold do të ndonë për trishe, edhe një ndodhja e që zundë shumë shpesh për ndodhja lojtarëve. Hyri e dolja i top Harris edhe 2 pikë reja, 4 pikë rada zi. E tashë edhe para prakisht, po i kua momentet e veta edhe Urim Zenilaj me gjitha të. Edhe atu të veta të Chris Harris, i cili tani me 4 pikë rada zi. Erik tena avantajën në pavër të Golden Eagle Ullit, 27 me 5 ditë. Zenilaj këta në topin të Arnold. Do të nëtën edhe njerë për treshe, Wayne Arnold nuk është një sakt asë kësaj rade. Kontrolën gjithë shka Bashir Ahmed. Davis tek Pepaj, Ardit Pepaj pa në somalin daj ti. Êshtë Urim Zenilaj që ngarkohet me personal në 4. Gjuajtje të lira të tjenë për Ardit Pepaj. Amësin të është këpita dhe në tepër në rezultat të ekipin në ti. Nuk e qëllon të farën Pepaj. Mbetët 27 në 50. Janë edhe 57 sekunda dhe në përfundim të qeregu të tretë ndishës. Asë në dytë nuk është i sakt. Ardit Pepaj. Mbetët e vërsia prej 3 pikëve në favor të Golden Eagle Ullit. Bërk. Tjetër edhe njerë Pepaj shkakton personalin taj Deshën Bërk. Do tjetë anash. Bërk. Pia Njeva e kontrolon me gjitha të atop Muhammed Alia Njeva. Bukur e Shadam Grantit, i cili do të shkën dhe në fund blokot. Kopi në duar të Urim Zenilaj që gjuan në sekundën e fundit. Luft për ato të cilin e pëton Valion Bunjaku që niset në kundërsojnë, nuk realizon me gjitha të. Nuk pas personale ndaj ti Bërk. Edhe një tjetër personale ndaj Deshën Bërk. 15 sekundat e fundit të qere ku të tretë ndishës. Ka kërkuar time out trajneri i Pontu Prizrenit e Din Kërveshi. Kur janë pra dhe 15 sekunda dhe prënsin e topit do të ketë ekipi Prizrenas.
Ka vetëm plus 3 Golden Eagle Ylli ashtu siç ndodhi në ndeshjen e të sëmër kurës, ku 30 minutat e para përfunduan me rezultat të barabartë pas 29. Do të shohim a do të arritë të barazoj Ponte. Edhe pas 30 minutave sot. Ano. Here. Leon here. No. Leon right side. Ano here. Look guys. 50 seconds. Okay. Look. Open. Open. Okay. After. You. Ano. Cut to middle. Leon. You give the ball. Okay. After give the ball. Open four players. And play. Pick and pop. Okay. And shot. Okay. Ah, 15 sekonda deri në përfundim të çerekut të tretë ndeshjes. Stopi në përsinë e Ponte Prizrenit. 27 me 50 rezultati momentale në favor të Golden Eagle Yllit. Plus 3 kampionet aktual. Janjeva e rikëtan të ubi në loj. Gilmore. Gilmore vetë tiri në fund, shkan dhe realizan. 29 me 50 krijet e përsia në një Henrik Shirko. Të gjuan ju. Nuk ka ko për diçka më tepër. Nuk arriti të gjen hapsirën Henrik Shirko. U blokua ajo gjuajtje e ti. Teksa nuk ishte ko për gjuajtje në Rayshon Davis. Po thuaj me rezultat identik përfundon në çereku i tretë ashtu siç kishte përfunduar edhe të mërkurën. Pra e potencova dhe më parë 29-29 kishte përfunduar të mërkurën brëma. Dërsa sonte 29 me 50 është rezultati dhe Golden Eagle Ylli po e mban e përsinë që e ka krijuar në çerekun e parë. Pra, çereku i dytë përfundoi 22 me 22, çereku i tretë përfundoi 10-10, shumë pak pikë të realizuara nga të dyja ekipet në këtë 10 minutësh, teksa e përsinë që e ka minimal Ylli e krijoi vetëm në çerekun e parë 18 me 17. Kjo e tregon pra më së miri se sa e barabartë është kjo ndeshje dhe është identike me atë që u zhvillua edhe në mesjavë. Do të shohim në këto 10 minutat e fundit a do të përsërit Golden Eagle Ylli atë që e bëri ditë më parë apo Ponte Prizreni do të revanshohet dhe do t'ja ndalë serinë prej 12 fitoreve radhazi kampionëve aktual. Sa do të kenë furë të përgjedhurit e din kërveshit që sonte të treguan më të koncentruar në këtë 10 minutësh. Do ta kuptojmë tani në vazhdim. Nga 11 pikë tek Ponte Prizreni kanë Burg dhe Janjeva që janë më të dalluarit tek Bardhë Zenjet Prizrenas, kurse Armstead është më i dalluari tek Golden Eagle Ylli me 12 pikë, 9 kërcime, 4 asistime dhe Shirko me 10. Sësh po i shohim edhe rezultatet gjatë çerekëve, pra e thash vetëm çereku i parë 18-17 po e bën diferencën. Startojnë edhe 10 minutat e fundit. 29 me 50 është rezultati. Një pike për sipër Golden Eagle Yllin. Davis shkojnë në bukur deri në fund dhe realizon. Ajo që ndodhi në çerekun e 4 në ndeshjen e mesjavës ishte që Golden Eagle Yllin u shkëput deri në plus 9. E përsi e cila doli të jetë vendimtare pasi deri në fund sa do që u munduan Prizrenas dhe shkrin edhe në 2. Avantajin nuk arritën më të rëmbejnë e vërsimve. Fund fitore shënuan Ferrandasit. Brojtje mirë e Golden Eagle Yllit. Nuk i mjaftoi 24 sekundat Ponte Prizrenit për të përfunduar sulmin. Batën me shtatë në dorë. Valjan Bunjaku për 3, nuk është i sakt. Gilmore një lati në kërcim. Pra është vetëm ndeshja e parë për Gilmore dhe pak ditë që nga
Kuaci ka ardhur në Prizren, blokat monstruoze e Chris Harris. Fantastic. U sinjalizua që topi do t'i takon ekipit Pont e Prizren. Me gjithatë, referët do të rishikojnë edhe një herë rastin. E lusim edhe një herë regjin që të kemi rastin e fundit. Rastin referët ama gjithë të vidit Artan Kuashi të vidit të akon ekipit të Pont e Prizrenit ishte Bashir Ahmedaj që luajti me këmbi fundit Gilmore dhe dire në fund nuk arriti me ngulitje të e përfundon po të e përfundon të para Chris Harris ato ngulitje dhe të ishte njëri nga aksionit më të bukura që e kemi parë shreni edhe njëherë. Hyri e dulja i topë. Në anë tjetër. Ati personale. Ndaj Bashir Ahmed që dhe ke dy gjuajtje të lira. Bashir Ahmed 29 me 53 për kënë neutralizon nga gjithë në distanca Amen, nga fërësia, teksa ka shkaktuar personale, meriton një smiley. Edhe njerë, Golden Eagle është plus 4. Kokë dhëmbje për ati zbiqëra gjithë në cilë, për e mbanë kukën. Qëllën të pare në kësaj radhe Shramet që para pak e është puqin në tentimin e ti të parë nga e tete ti ndërse i ka dhe 7 kërcime e në dytë një sak në në piku nga Shramet sa në gribet të këmë në këmbë dhe ati zbeqëra gjithë që ju thirë emri nga publiku të cilët u gretën dhe gjithë në këmë në të qëse kapi humbur nga Deshon Burke i rësht qëta i topë se sa në gjallët atmosfera edhe në palestët për krahje për ekipin e Golden Eagle Yllit Alion Bunjaku tek Chris Harris, tjetër personale
Shënë që vizjen e Atis Miqerakishit, edhe pse u kthyen t'ju të ule në bokës të ti i përshëndeti më pas. Do të rishikojnë edhe një herë rastin e personalit së fundit referu të ndeshjes. Ju lutem regjia të kemi edhe një herë personalin para praken ndaj Chris Harris. Vetëm personale e thjeshtë nga Mohamed Ali Anjeva e verifikuan nëse kishte diçka të qëllimshme. Por diçka ishte e pastër dhe tubi do tjetë anash. Valion Bunjako e rikta në loj. Davis, në tanë për trejnë, kështë i sakt. Arti Tripa e merë dhe njerë tupin. Davis ndalë gjithë shka. E që në distanca të të Antoine edhe njerë i sakt. Rishin Davis për 57 me 29. Po ndodhë njëjtë ajo që ka ndodhur edhe në ndeshën para prake. Në qeregun e 4, Golden Eagle Lyli e kryon edhe shkëputjen më të thellë në ndeshë. Në këtë qase prej plus 8. Janjeva do të shkojnë vetë deri në fund, nuk qëllon luftë për ato për të cilin e fiton Valion Bunjaku për pak shaste. Ka personali nga Bashir Ahmed ndaj Mohamed Ali Anjevës. E për kraljit arti ti në këtë qaste, Peqe Ragic. Grant. Adam Grant. Meriton Ismaili do të ndonë për tre. Nuk është i sakt topin e Duarte. Bashir Ahmed nisën në kundërsojnë. Dhe Randa si që me gjitha të indajet. Shkullmi. Naku të e Ahmed. Realizon të uvinë Eduardo Chris Harris, edhe një mundësi e dytë për ekipin e Golden Eagle Lillit. Ka ka buar në hapa, me gjitha të Bashir Ahmed të pihumbur në këtë qaste. Zëvencohet Meritan Ismaili në vend të ti në lojtë të Turim Zanelaj. Kërjane dhe 6 minuta e 22 sekunda deri në përfundim. Golden Eagle Lili ka krijuar pra e përsi prej 8 pikëve, kjo është dhe përsia më e thellë e tyre sonte. Patë në përsi prej 7 pikëve në 6 qeriku të 2 të deshës. Kurse tani e nisën furrishëm qeriku në 4, 7-0 seri. Që i e përbërsi prej 8 pikëve, as një pikë janë dhe ga Ponte Prizreni në këtë 10 minutësh, në fakt në këto minuta sa kanë kaluar, 3 minuta i gjysmë. Zenelaj lua një me një me Harris, dhe Grant nuk shkanë pasimi e vjedhin topin brojtje, tjetër fantastike ekipit të Golden Eagle Lillit, Malcolm Armstead për 3 mendimën e tabelës. Realizan për 60-29 dhe kjo është hera e parë që sonte ekipi i Golden Eagle Lillit ka krijuar e përsi 2 shifrore, seri prej 10-0 e therandazve në qeregun e 4 të ndeshjes, kur kanë galuar më shumë se 3 minuta e gjysmë. Time out i kërkuar nga trajneri Edin Kërveshi,
për të ndalur këtë seri. Definitivisht mbrojtja ishte fenomenale në këto minutat e para të çerekut të katërt nga ekipi i Golden Eagle Yllit, të cilët edhe krijojnë shkëputje dyshifrore kur janë edhe 6 minuta e 6:10 sekonda lojë deri në përfundim. Do të shohim se çfarë përgjigje do të kenë Prizrena si tani. A do të arrinë të rikthehen edhe një herë në lojë? Eksa patën pra si prej 7 pikëve. E pam patën të rikthehet. Por sa do të ketë forcë tani në çelikun vendimtar të rikthehen në lojë? Do të e kuptojmë në vazhdim. Organizim të sulmit Arnold të këkrend Burk në sulmën më të zgjatur atani dhe ishën Burk në dalet më dalia Njeva para ti Henrik Shirko e qësë më distanca ja Njeva i shkurtër të nëtimi ti luft për atop e fiton Harris Davis grupu të Gunjaku Shirko Shirko afiti pa Wayne Arnold i cili shkakton personale është e 4-ta e pënde Prizrenit në këtë çerek për janë edhe 5 minuta 20 sekunda lojë deri në përfundim Davis të Gunjaku e një Richard Davis të Chris Harris me një dorë pa problem për 62 me 49 po vazhdan seria e Golden Eagle Yllit ende pa pik në çerekun e 4 Ponte Prizreni e kjo seri mund të dalë tjetë vendimtare pasi po i afrohemi 5 minutave të fundit seri prej 12-0 e ekipit të Golden Eagle Yllit. Shreni pikët e Chris Harris. Për këtë kja Njeva. 6 sekunda. Grant dhe për temi ti deri në fund, më në fund vim pikët e Ponte Prizrenit. Pas saktësisht 5 minuta veloj në çerekun e 4. Jam pikët e para nga ekipi Prizrenas. 5 minuta, asë një pikë, mbrojtje fenomenale ishte. E Golden Eagle Yllit tani një mbrojtje mjaftë e mire edhe e Prizrenas dhe me gjitha të për sulmin nuk mund të them të njëjtën gjë, nuk kuptohen Burke dhe Arnold. Topi përfundojnë në jashtë, pamarsisht ishte 3-1 në kundër sulmë. Arnstead indjekur nga Grant Shirko për 3 është i sakt Henrik Shirko 65 me 51 shumë problem do tjetë tani që Golden Eagle Ylli të e lëshon në këtë ndishje 4 minuta e 11 sekunda deri në fund vetëm 2 pik të realizuara nga Ponte Prizreni. Vazhdo në brojtja fenomenale ekipi të Golden Eagle Yllit u rrim Zenelaj nuk qëllon nga gjithë në distanca i përme që ndishën përke me tupin dhe realizan për ta përmërsuar Armstead Dajzit shka Armstead Shirko Dick Harris Nuk që më nga Apsia Pra ti e dhe njerë ishte urim Zenilaj Adam Grant Dick Burke Adam Grant do të nëtëm për trishe Nuk është i sakt Marin topin për andasit me njerë Në kundër sëmë realizan Christian Davis në asistimin e Valjon Bunjakut. Një çerek i 4, fenomenali Golden Eagle Yllit.
Janjeva që Zenilaj, që ka ndirë në fondu, rrim Zenilaj, realizan. Shifrore e top, Adam Grant me gjithate nuk arim të empojnë topin brenda vijave tek sa kemi time out të kërkuar nga trajneri Golden Eagle Yulit Adis Beqirage që ka e përsi prej 12 pikëve pas një qereku të 4 fenomenal 17-6 në këtë qerek, mbrojtje fenomenale ekipit të Golden Eagle Yllit në 10 minutë që në vendim të arë. E pikërisht loj e njëjtë po zhvillohet edhe son të ashtu si që është edhe të mërkurën. Edhe pse gjatë asaj ndeshje nuk patje përsi dy shifrore Golden Eagle Yllit dhe shumë më bindës po të reguen son të dhe më kërkues për fitoren e 13 radhazi. Pra Golden Eagle Yllit me këtë fitore dhe në rras fitan të mërkurën në ndeshën e mbetur kundër ekipit të Rahovecit atëherë do të jenë lider të Prince Cafe Superligës dhe me këto dy fitore do e them rekordin e vetë vitin e kaluar i ka pasur 14 fitore radhazin ndërsa Tani. Do të e tanë atë rekordëm, sa tanë edhe ndeshja Harris nga përsia. 2 minuta i gjysë më deri në përfundim 55-69. Zenilaj. Një me Harris realizon dhe ndalje në mënyrë të palejuar. Ka 11 edhe nga Urim Zenilaj që bëhet kësha shënuje si 4 të këpënti Prizreni me pik 2 shifrore nërsa Harris ngarkohet me personalen e 4 e që lanë në gjuajtjen e Lije Zenilaj për të shkrir avantajin në plus 11 Harris Arnold Rin Arnold ka gabuar në hapa Top tjetër i humbur dhe 1 minut e 50 sekunda deri në përfundim të ndeshjes Golden Eagle Yulli afër fitores 13 Radhazi Në kuadrë të Prince Cafe Superligës, Henrik Shirë për i shkurtër të nëtimi i ti, për përnduar të meriton i smajlit. Pëk, rësht qëtë, pak sa nuk e unë batop e shpëton, me qëta të i smajlit do të tenton për dy, e që lanë, dyshën, shkrijet në nënë të bërësia. Shirëko të këdivis. Davis Paksa nuk e vjela top Arnold nuk e bën këtë por e bën Grant dhe të shkan vetë dhe në fund realizan po e afrojme minutës e fundi dhe pënd të Prizreni ndë e surbinat ka kërkuar time out Adis Beqirakic tek sa afrojt në 7 ekipi pënd të Prizreni 62-69 Një minut loj deri në përfundim të ndeshjes. Sa du të këtë forë të pëndë Prizreni për gjatë kësaj minutës të fundit të bëndi qka më tepër.
Edhe në ndeshjen disa ditë më parë në vazhdimsi po i krahasoj këto dy ndeshje, po janë shumë identike me njëra tjetrën. Dhe rjedha e ndeshjes po vazhdon në mënyrë identike. 30 minuta të barabarta, yllin që shkëputet në rezultat në çerekun e 4 dhe Ponte Prizreni që nuk po dorëzohet as në minutat e fundit e thashu afrua Ponte edhe në minus 2 në fund të ndeshjes fundit, por nuk arriti të marrë fitoren. E sa do ketë forësonte në këtë minutë fundit të bëj këtë gjë, do të shuajnë plus 7, është avantajji i Therandasve, të cilët patën e vërsi prej 14 pikëve para brakisht. Davis tek Armstead, Bukur tek Valion Bunjaku, e thyej në këtë presion pa problem. E kuti në ekip një lojtar si Malcolm Armstead. Lëshën të kjo gjë nuk qëllan treshën, me gjitha të nise në kundër solmë. Mysa vendasit më falni, Sonte realizanë në bërg 64 me 69. Harris qëllan, Chris Harris për 64 me 71. Burke do të tentojnë për treshe, Deshën Burke nuk realizanë. Chris Harris ishte më i larti në kërcim, por pa një personale me gjasë ndaj. Deshën Burke është personalja e Rushen Davis. Por janë edhe 16 sekunda lojë, pëshojnë për në prizrinë të mos dorëzohet. Ka kërkuar time out Edin Kërveshi. Do të ketë pronsin e topit ekipi vendas në Sonte, pra ekipi i Ponte Prizrenit. Isha duke thënë Mysafir pasi po luaj në palesën e Golden Eagle Yllit. E tim të shkaqe që palesëra se za isuroi ende nuk është e gatshme për të shfrytzuar. Dhe ekipet Prizrena se po i zhvillojnë ndeshjet pikërisht në 13 qershori në Ferrand. 16 sekunda e 800 deri në përfundim, 64 me 71 e përsi e Golden Eagle Yllit. Tentuan maksimalisht në këto qastet e fundit ekipi Ponte Prizreni të rikthehen në loj. Por me pikët e Deshën Burke e shkri në 5 avantajin për 64 me 69. Me që thatë në anën tjetër, u përgjigjë Chris Harris me 2 pikësh për të rikthyer e përsin prej 7 pikëve. Do të shohim në këto sekundat e mbetura çka do të arrijnë të bëjnë Prizrenasit. Grant të rikthan topi në luj tek Zenelaj. Urim Zenelaj tek Adam Grant, do të tenton për 2, nuk është i saktë. Dhe Rayshon Davis e merë topi, niset në kundër solmë. Henrik Shirko do të shkan dhe në fund realizan dalet edhe në mënyrë të palijuar, kur janë 5 sekunda 700 deri në fund realizojnë dhe Randasit në përmjet Shirkos për të bërë më bindë se këtë fitore, e cila dët jetë e 13 arada. Zihurim se një lajme i lartin në kërcim dhe ndesha dët përfundon 64 me 73. Golden Eagle Ylli e registran edhe fitoren e 13 arada zi, duke e mposhtur Ponte Prizrenin për her të dytë këtë javë. Fillimisht në mesjavë mposhtin ngushtë 87-76, ndërsa Sonte ndeshja përfundon me rezultatin 73-64. Më të dalluarit të kampionet aktual ishin Malcolm Armstead me 15 pikë, 9 kërcime, 5 asistime, 13 pikë, 13 kërcime, double-double i Chris Harris, 13 pikë i pati edhe Henrik Shirko, ndërsa 11 tjera i ka shtuar Rayshon Davis. E në anën tjetër, tek Ponte Prizreni më i dalluari
ishte Deichenberg me 15 pikë, 9 kërcime, 12 pikë, 8 kërcime i pati Urim Zenelaj, 13 pikë nga Adam Grant dhe 11 pikë nga Mohamed Ali Anjeva. Dëruar shikues, vazhdojmë të qëndrojmë me ne pasi për pak çaste do të jemi edhe me intervistat. Adis Beqiragic, a i cili definitivisht në mënyrë fantastike po e dhesh Golden Eagle Yllin dhe kjo është dhe vitoria e 13 radhazi e tyre, ndërsa du t'a pyes për ndeshjen kundër Ponte Prizrenit, se pse me kaq vështërsi po e arrin fitoren pikërisht kundër Ponte Prizrenit. Coach, Ponte Prizrenit team is kind of a difficult team. Why every time it's more difficult to win against them? Well, I don't know. For tonight, if you ask me, we had the big problems with the players, with their sickness. You know, Dimitris even is not here. Gzim didn't play. Ahmed was 2 days sick. Shilko was 2 days sick. So, but I don't know. They are good team. But they have why? What is different between us and them? They have five foreigners. They have five. They have Urim. They have Janieva. They have kako se zove onaj mali. Ismaili, they are good Kosovo players. There is no difference between them and us. They can beat everybody. Yeah, that's true. But with the different other teams, you are you win a little bit easier. And when it comes to Ponte Prizreni, till the fourth quarter, it's kind of different. Well, yesterday, two days ago, you're right. Yeah. 2 days ago, we had 9 points different. Yeah, it's and the same situation. And now we got 14 points different. And the game is over. But I mean, you need. Yeah. I mean, I'm angry to my point guards. When you have 14 points, and the game is over, it's just two more layups and game over. But we somehow we give them back ball. So let's play one more time. I think it's about my point guards. I mean, they play great defense. They're great guys, but. You must find a way to finish the game. But I'm anyway, I'm very satisfied to maybe they're going to listen to me now, you know. So I'm happy with them, but that's the, our weak side. Coach, easy or difficult way, you are winning. What is your secret, coach? The same way last season happened and this season again. Is the 13th win in a row. And what is the secret of Adis Beqiragic? Everybody wants to know this. I think we play good defense. And that's the and we love each other. I mean, if it's not a secret, you know, I love my players and I tell them every day that I love them. Even I don't look like that, you know, but I love them and they know they love me. That I love them and they love me and we are together like one family. I think that's the most important thing for me. Other things I don't know. Coach, congrats and good luck in the next game. Thank you very much. Thank you very much. Ata rishim me trajnerin Adis Beqiragic, e pyeta sepse kryesisht po ka vështërsitë në poshtë ekipin e Ponte Prizrenit.
Tha nuk po arrit të kuptoj, me gjithatë edhe ata kanë një ekip të mirë, i përmendi disa nga lojtarët, ka tha lojtarë shumë të mirë vendor dhe jemi të barabartë, 5 lojtarë janë ata, 5 lojtarë jemi ne. Më pas kur vazhdoi tha që kryesisht problemet ndodhen për shkak të lojtarëve të tij, pra në pozitën e playmakerit, të cilët edhe në ndeshjen e kaluar patën e përsi prej 9 pikëve, ndërsa edhe më pas edhe sonte patën e përsi prej 14 pikëve dhe nuk arritën të eruajnë këtë përsi dhe ta përfundojnë ndeshjen. Kurse në pyetjen time se ku po qëndron sekreti i Adis Beqiragiçit në këto 13 fitore radhas dhe çka po bën ndryshe, ai tha që ekipi im po luan mbrojtje, ajo është që po e bën diferencën, por ajo që është më e rëndësishmja për të, tha që unë i dua lojtarët e mi, ata më duan mua, edhe pse nganjëherë nga jashtë dukem që nuk i dua, por unë i dua ata shumë, tha. Dhe më pas tha edhe ata më duan mua dhe kjo dashuria ndërsjellë ndërmjet nesh është ajo që po e bën definitivisht edhe diferencën tek ekipi i Golden Eagle Yllit. Për pak çaste do kem pranë edhe trajnerin Edin Kërveshin në Ponte Prizrenit, trajner edhe një tjetër ndeshje identike me atë të mesjavës. I shkaktuat shumë probleme, 30 minuta të barabartë plotësisht në lojë kundër Golden Eagle Yllit, megjithatë edhe një aqëri ku i katërt, disi mund të them ra ashtu koncentrimi ekipit tuaj dhe nuk arritët në këtë 10 minutat të fundit të merë një fitore. Që ka ndodhi në këto 10 minutat të fundit? Unë edhe rënë kalumë thashë lojtarë tonë nuk vëdin me lujtë kolektiv. Për shembull, Ylli Suarekës ka pas 17 asistime, ndërkohë na tërë lojnë kemi pas 7 asistime. Pra loja kolektive po na mungon, edhe po na bjen pak koncentrimi. Sidomos që rekun e 4-të po na mungon loja kolektive. T'ju them drejtën, edhe kemi problem pak në pozitën një, nuk kemi një organizator të mirë, do të shohim në ditët e ardhshme, duhemi pa tjetër të marim edhe në pozitën një lojtar. Do të thotë trajner do të ketë ndryshime në vazhdim në rosterin tuaj gjithsesi? Pa tjetër, pa tjetër, minimum edhe një lojtar do të marim. Faleminderit shumë trajner, suksese në vazhdim. Atëherë të nderuar shikues, kjo ishte e tëra nga kjo ndeshje. Golden Eagle Ylli arrin fitoren e 13 radhazi për herë të dytë këtë javë duke e mbushur Ponte Prizrenin, duke e treguar definitivisht dominimin në Prince Cafe Super League. Ju vazhdojnë të qëndroni me programin e pasur sportiv të Art Motion, kurse nga unë Ulpiana, natën e mirë.